para pak ditësh, Loredana ka konfirmuar lidhjen e saj me 21 vjeçarin, Karima Dejemi. I dashuri I saj luan për Borussia Dortmundin dhe është një lojtar kyç. Loredana u kritikua mjaft për moshën e futbollistit, por ajo u kritikua edhe nga fanatikët e lidhjes së saj me muzikë, sepse ata gjithkohës kanë kërkuar që dysha të kthehen sërish bashkë. Por së fundmi, një foto të dashur të Loredanës ka lënë fansat e saj me gojë hapur. I dashuri I saj ka pozuar duke bërë shqiponjen me duar. Ky detaj ka rënë në sy të fansave të këngëtares dhe kanë komplimentuar atë. Fotoja në fjalë shpërndar nga faqja zyrtare e skuadrës së futbollit në Instagram.